Shikues të nderuar të Radio Televizionit Syri Blu, përshëndetje. Sot të zhvillojmë një intervistë ekskluzive, një intervistë të veçantë me sportistë të veçantë të dalluar, me bokser të dalluar të kombi shqiptar të cilët jetojnë në Zvicër. Bëhet fjalë për kampionin europian në kategorinë WBO Nuri Seferin. Për Sefer Seferin që nuk një humbje nga 20 ndeshje të zhvilluara në boks, dhe për Ersen Rustemi, i cili nga 10 ndeshje të zhvilluara i ka po aq fitore dhe 8 prej tyre i ka me KO. Të nderuar, mirë se erdhët në studio të Radio Televizionit Syri Blu. Mirë se gjetëm dhe faleminderit për ftesë. Mirë se erdhët tani. Nuri, pas një pauze, përmendet përse një vjeçare do të ktheheni, do të ngjiteni në ring. A do të ktheheni më të fuqishëm pas kësaj pauze të gjatë? Absolut, ajo është synimi, fatkeqësisht mbas ndeshjes së fundit në Poloni, psova dhe disa dëmtime, kështu që këto ma bën të pamundur që gjatë kësaj kohët të gjatë që të mos ngjetem në ring. Por kohëve të fundit kam bërë shumë përmisime në kraunë e gjatë, si që, dhe shpresoj që në 21 maj të rikthejmë ashtu si që duhet. Të rikthejmë i fitoreve. Absolut. Se ferë me 23 prill në Burgdorf do të ngjiteni në ring. Aty do të pritet jetë një mbrëmje e madhe e boksit. Me që juaj apo ndeshja juaj pritet të jetë ndeshja e mbrëmjes. Mund të na flisni, mund të na jepni detale rreth kësaj këti meqi apo kësaj përgatitje? Po, së pak të tani jemi në fazën përgatitore për këtë ndeshje cilë do në bëhet me 23 prill në Burgdorf të Zvicrës, kështu që shpresojmë që do jetë gjithçka nivel. Sidomos ne sportistë e sportistë jemi në formën e duhur dhe më në fund korëm sukses. Pa. Erzen, edhe ju me 23 prill, pashtu me njëjtën mbrëmje me Seferin, do të ngjiteni në ring. Jeni duke bë përgatitje, si janë duke shku përgatitjet, e njihni kundërshtari, kush ditë kundërshtari juaj? Po, edhe unë do të ngjitem me 23 prill në ring në Burgdorf. Për mua është një kënaqësi jashtëzakonshme, sepse pas një kohë shumë gjatë, pas 3 vite gjynësve, do më thonë, do të boksoj prapë në Burgdorf dhe për mua është një kënaqësi e madhe. Stërvitet janë të shku mirë, jemi të përgatit bashkarisht me Nurin dhe me Seferin. Besoj se gjithçka do të shkonë mirë. Nurin, me 21 maj në Olten do të zhvilloni ndeshin apo do të rikthejni në ring. E njipni kush do tjetë kundërshtari, janë duke, kanë përfunduar biseda se kush do tjetë kundërshtari juaj? Në fakt, jemi akoma në bisedime si për momenti, po besoj që së shpeti do të bërë dhe emri publik, po tani nuk mund të bëjtë, më thonë, publike për rastuje se nuk është definuar akoma kontrata, kështu që bisedimet vazhdojnë, po shpresoj që së shpeti do të jetë njohur se kush do jetë kundërshtari i radhës. Dhe kush është organizatori i kësaj mbrëmje boksi apo promotor të juaj? Këtu do jetë një eveniment shumë i madh për në Zvicër dhe promotor është Edi Lushe nga Olteni me origjin nga Juniku dhe vëllezrit Abdulli nga Olteni, po më thonë janë organizatorë të asaj mbrëmje, kështu që normalisht ju jam shumë falenderues atyre për interesimin e tyre që kishim që unë të jem atë mbrëmje protagonisti kryesor dhe uroj dhe unë që t'ja dalë shumë mirë atë mbrëmje. Ditë më parë kishit një takim publik që realizuat me organizatorët, qëfar konkretisht u biseduat, si u pa diri ku janë përgatitjet, e në duke shkuar si pas planeve që i keni para parë? Faktikisht, planet kanë, edhe më thënë, puna ka filluar që moti për organizimin asaj mbrëmje, a i takim ishte një takim me shumë miqësor dhe njëkosisht shfrytëzuam rastin të nënshkruaj kontratën e ndeshjes së 21 majit. Dhe më si që thash, më shumë ish një takim kështu miqësor. Sefer, me 23 prill do të boksoni.
koha afrohet, si janë duke zhvilluar përgatitjet, ju shohim apo ju ndjekim se jeni duke bërë përgatitje intenzive, si mund të na pisni si është gjendja juaj në prag të ndeshjes? Është vërtet se jam në fazën përgatitore, ku për momentin kemi ne gati afro 2 muaj kohë, por jam në formë mirë dhe shpresoj se më 23 prill do gjem në formë eksplozive. Erzen, edhe juve ju ndjekim zhvilloni përgatitje intenzive, sa jeni të kënaqur me formën tuaj dhe a besoni se do të jeni në formë më të mirë në atë paraqitje që do ta keni? Po, nëse do Zoti dhe gjatë përgatitjeve nuk do të kemi lëndime, sigurisht se po. Tani për tani jemi tu i bo stërvitet kryesore fizike dhe kondicionale. Pas një kohë do të fillojmë edhe me sparing intenziv. Pritet ti bëjmë dikun rreth 100 runda sparing. Dhe më thonë, unë dhe Seferi, për duelit që i kemi. Normal, besoj se do të paraqitemi me një formë shumë të mirë. Kemi fatin se të gjithë ushtrojmë bashkë aty, jemi të tretë bashkë dhe e motivojmë gjithmonë njën e tjetërin dhe stërvitje shkojnë shumë mirë. Nuri, sa është e rëndësishme për ju kjo ndeshje që do të zhvillohet në 21 maj? Për mua shumë e rëndësishme për arsye se faktikisht u bë një kohë gjatë që nuk jam ngjitur në ring dhe në boksin profesionist është pak e dëmshme, domethënë një pauzë kaq e gjatë, po siç e the kam e parë, fatkeqësisht pata pasur disa dëmtime, siç e thash, nga ndeshja e fundit në Poloni, dhe për këtë arsye kanë qenë ato pengesat që më kanë bërë të pamundur që të paraqitem në ring. Po unë uroj që më 21 maj të rikthehem si që është më së miri dhe normalisht kuptohet që të arrij të fitoj në atëmbrëmje dhe basa asaj data uroj që me jepet mundësia prapë për një titull të madhë botëror. Kur jemi të kjo ndeshje, pas kësaj, qëfar rrugësh ju hapë kjo fitore e pritur? Si që thash, është shumë rëndësishme për karierën time, për arsye se unë që tani, dhe më thonë, gjithë kohës kam pasur shumë oferta, dhe më thonë, për të ngjitur në ring, sidomos nga Rusia kam pasur disa oferta, në Gjermani kam pasur disa kërkesa për të ngjitur në ring, dhe ndeshje, dhe më thonë, të nivellit botëror, dhe më thonë, ndeshje eliminatore për të sfiduar prapë kampion në botës, po fatkecisht nuk kam mund të i pranoj këto kërkesa dhe këto oferta për arsye se, si që thash, nuk duhet të rrezikoj që ngjitem me kraunën e dëmtuar në ring, dhe të pësaj një humbje që s'do t'i takoj emrit tim në fakt, dhe kjo më ka bërë që të tërhiqem këtyre ndeshjeve, po si që thash, me 21 maj është një hapë shumë i rëndësishëm që t'ja kaloj mirë dhe pasaj do të shofim, nëse shkon gjithë shka mirë në anë shëndetësore, pasaj të shofim në të ardhme që... Parafërsisht, sa ndeshje nevojitën për të rikthy prapë në garen për titull botëror? Në fakt, unë jam në... Unë mund të them në 10 bokserë në mirë në botë dhe nuk do të shumë, po në rast që gati, do më thonë, bi një vjetë nuk jam gjitur në ringë, normalisht që me duhet të pak të një, po dy ndeshje, do më thonë, si para kualifikuse dhe pastaj që t'jem me i sigurt për të sfiduar kampion në titull kampionet botës, do më thonë, duhet të pak të një, po dy ndeshje në të ardhme që t'i zhvilloj, dhe pastaj uroj që do t'kem, shpresoj që do t'kem një ndeshje të madhe. Sefer, ndeshja juaj për çfarë gare, apo për çfarë titulli zhvillohet? Mund na flisni? Ajo ndeshje në prillën të jetë e vlefshme për titullin WBF, apo në anglisht WBF Intercontinental Champion, do të jetë 12 raunde dhe shpresoj që të jemi
në formën e dur për ato rundët e shumëta, cilët ne edhim që kanë veshtësit e veta, dhe shpresom që do të dalim mirë. Erzan, për ju sa e rëndësishme është kjo ndeshje? Qëfar pristin nga kjo ndeshje? Edhe qëfar rrugës ju hapë kjo ndeshje? Po, unë kësha me thonë, gjithë ndeshje ka atë vlerën e vetë. Për me vazhdu matutje, dhe me thonë, normal se do të me shenu fitore, apo s'paku një ndeshje nivellit mirë. Se njeri ju mundet edhe me hupë, në atë moment që i futesh në ringë, dush me logaritë edhe me ato se mundesh me hupë. Mirë po, është gjithmonë ajo që me prezentu vetën mirë, me konë formë të mirë, me bërë një ndeshje të mirë. Dhe normal se fitoria pastaj hapë rrugë më të mira, për me vazhdu dhe më tutje. Nurik, ndeshja e 21 majt, me sa rrungë do shë para partë të zhvillohet? Do më thonë, këtu akoma së shtaktuar definitive, po 8 ose 10 raunde do të tjenë të zhvillohet këndeshja. Jo më tepër për arsye se 12 raunde zhvillohen vetëm ndeshjet për titull, kështu që 8 ose 10 raunde do të zhvillohet ndeshja. Dhe ndeshja ju do jetë ndeshja mbrëmjes? Do jetë ndeshja kryesore asaj mbrëmje, kështu që do të jem në formën e dur, që mos të zhgënjej të pozitë të një. Sepse sytë e spektatorve do jenë drejtë ndeshjes juaj për të përzien? Normalisht, dhe në bazë një kohët e gjatë që nuk jam paratitur në ringjet e Zvicës, normalisht që kam shumë miqë dhe shumë tifos në këtu në Zvicër, po ka shumë nga to që nuk kam pas mundësit më ndjekin në ringjet jashtë Zvicës, kështu që tani është shansa dhe mundësia që dhe një rast shumë i mirë që tjenë prezent në atë mbrëmje. Ju këtu në Zvicër keni dhe klubin tuaj të boksit. Në të aplisti pak si janë, si shkojnë punët aty, sa është interesimi i trive shqiptarë, si shkojnë punët përgjësi? Po, klubin në Zvicër kemi egziston nga vitin 1999, kemi formuar me vlaun tim dhe me ishtranerin ton Sandor Konja dhe, du më thonë, tani ka gati 16 po 17 vite që është në funksion. Kemi shumë të ri dhe të reja që meren me sport në palestrën ton. Unë dhe vlau jemi jemi ato kryesore, du më thonë, që udhëheqim klubin ton. Ka shumë, du më thonë, ka shumë njerës, ka shumë të ri nga gjithë komunitetet. Nuk mund të thëmi të vetëm... Shqiptar. Jo, absolut. Dëmë thëmë, ka gjithë nacionët tu nga... Mund të thëmë që gjithë nacionët që egzistojnë këtu ka Shqiptar, nga shtetë Jugoslave, dëmë thëmë, nga gjithë Republikët Jugoslave, ka njerës të atyre vendeve, turgës, zvitran, italian, gjithë nacionët, dëmë thëmë, është një klub internacional që kemi nga gjithë moshat, dëmë thëmë, nga moshat 7 vjeqarë mos nga bëj, dhe më thonë... Ma të rritur. Deri ku më të ndjen njerëzit vetën e... Taftës e të gaqen për të... Taftë për të bërë servitja dhe klubi e smirë, jemi gjindur gjithmonë, unë dhe Seferi, një kosisht dhe Erzeni është mrenda ko që në ndimonë dhe neve aty. Dhe një kosisht zhvillojmë në servitja të bashkë. Që që në rrasë që së kur të mos kështjën palestra jonë që kemi, është da është të bëjmë dikun tjetër, që që në shvizojmë rrasën edhe për neve, dhe më thonë, i zhvillojmë shumicën e servitjeve, dhe më thonë, në palestrën tonë. Normalisht që bëjmë ndonjerë në i vizit në Hamburg, në Gjermani, München, apo dikun tjetër, më thonë, për të fituar më shumë eksperiencë, po... Më të koncentruar jemi në palestrën tonë në Burgdorf të Zvicrës. Sefer, klubi juaj eksiston gjatë vite këtu në Zvicër. Kur mund të presim të dalin kampionet e parë, apo të dalin ato të rinjt e parë që të të zvindojnë, apo të luftojnë për tituj botëror në boksë? Ne në fakt kemi shumë të rinjë, shumë talent, të reja, që që ato janë dhe aktiv në boksin amatorë këtu në Zvicër, ku keme edhe shampionat Zvicës në kategori ndryshme, klubi jonë, dhe ne naturisht
Në kohën e duhur, shpresojmë që ato talent apo ato dhe dhije të vazhdojnë rrugën e duhur, rrugën e drejtë, me punët e tyre dhe nga ndihma jonë që ta shfrytëzojnë rastin, të mirën, të kenë disiplinën e duhur dhe të arrijnë sukseset e tyre. Po, kemi, si që të ka më herët, kemi plot talent të ri cilët apën maksimumin rrugën e tyre. Dhe rezultatet janë më të shpejta. Po. Këtu me duhet të ndërhyj pak, sepse, më thonë, nga palestra jonë, gjatë këtyre viteve kanë dalur shumë kampion, si të mos në boksin amator, do më thonë Seferi është 4 kampion e Zvicës në boksin amator vetë, pasaj në boksin profesionist është Shqipan Poshtur, një kosisht është Erzeni, hapat e para në boksin amator i ka, do më thonë, i ka bërë në palestrën tonë, deshjet e para i ka zhvilluar në boksin amator në palestrën tonë, pasaj në boksin profesionist është këtu kështë, do më thonë, këto janë një pjesë e suksesëve të palestrës tonë dhe kemi shumë njerëz, siç është Agron Xhile, domethënë është një ndër nxënësit më të mirë të palestrës jonë, si në boksin amator, për të ri dhe në boksin profesionist. Njëkohësisht kemi pasur edhe shumë kampion të Zvicës në boksin amator, sidomos kategori ndryshme. Në shumë kategori dhe kështu që vazhdon në të ardhmen tani javën e ardhshme kemi prap dy nxënës shqiptar nga Tetova, do më thonë që jetojnë dhe veprojnë këtu në Zvicër, dhe ato do të ndeshën për klubin tonë, për titull të Zvicës do të boksojnë në Lokarno të kantonin e Tesinës, po. Kështu që, në fakt, gjatë tyre vite kanë dalur shumë njerës, shumë kampion, dhe do shë nuk arrit do t'i cek gjithë, po, më të vërtet ka kanë dalur shumë të ri dhe të reja, të më thonë që kanë korur shumë sukses, si në garat nacionale këtu në Zvicër, po dhe internacionale. Unë e mendoj se edhe një kisha pas që më thonë, përveç që sukseset që i kanë arrit gjithë ka sportist, është edhe një gjo shumë e veçantë që e kisha cik edukatën që e kanë morën. Dhe më thonë, me të vërtet, vëllezërit Seferi kanë prim si shembul i mirë, edhe nga ona edukative, ju vetëm nga ona sportive. Kanë diku shumë që njerës ti morin si shembul dhe të hecin hop aftyre. Nuria për një kod gjatë ka qenë nëmër 3 në botë. Dhe më thonë, unë habitëm se shumë njerës e minimizojnë këtë punën për të bo kampioni botës, për të arrit me qëndru në pozicionin e tre, nëmër tre në botë, është një mund shumë i madhë, një pun shumë i madhë. Dhe më thonë, ko pak sportist, ose për mendimin tem është i vetëmi Luan Krasniqi dhe Nuri Seferi, qka i kanë arrit këto suksese. Dhe popli jënë burë me ta dhe i kanë pranu si si heroj. Jo vetëm si heroj, po edhe si përfaqësues, do më thonë, kombit. Po, njëri mundet me pasën shumë suksese, po është vështirë popullin me të pranu ty si përfaqësues i tyre. Dhe Nuria këta ja ka rritë. Dhe unë e shof edhe të nxënësit aty, gëzoni një respekt shumë të madhë. Do më thonë, është një shembull shumë i mirë për gjithë ata shka stërvitin aty. Rëzën, cili është kontributi juaj që jepi në klubin e Vëllezërve Seferi? Konkretisht diçka çfarë? Unë mund të them se jam mik i afërt, familjar i Vëllezërve Seferi, po ku mundëm edhe unë japat kontributin tim, do më thonë, ku kërkohet. Momentet që ne, do më thonë, nga bjenë rasi me ikur jashtë shtetit, do më jashtë Zvicrës, do më thonë, ne kemi se zëvëndës tonë në Erzeni, dhe më thonë, që u dheqë me dasaj kohë, dhe më thonë, normalisht. Edhe kjo duhet të kesh një besim të plot për të lënë, dhe më thonë, një pjesë shumë madhe në zënës në dorë dikujnë, më kuptonë, dhe këshu që duhet të kesh besimin e duhet për të dikush për të besuar. Dhe Erzeni është një ndër ato, dhe më thonë, që ne kemi besim plot dhe palestra ngele, dhe më thonë, gjatë asaj periudhe, gjithë ndorë dhe në kujdestarinë e Erzenit. Kështu që
Dhe kjo është një kontribut i madh i atij për që jem ndaj në palestrën tonë. Dhe këtë aspekt jemi shumë falënderues unë dhe Saferi për punën e tij. Luri, shpesh herë ju kanë pyetur edhe keni dhënë përgjigje. Nofka juaj është tajsoni shqiptar. Si e morët këtë epitet? Domethënë mund na tregoni keni një hurim? Tani unë disa herë kam shpjeguar këtë, po tani mund t'ju shpjegoj edhe një herë. Unë për mua jam Luri Saferi. Unë personalisht e quaj veten Luri Saferi, kështu që po nëse tifozët dhe njerëzit që mbështesin nga jashtë krahasojnë apo të barazojnë me dikë, domethënë që siç është Mike Tyson, domethënë është një idhull i imi faktikisht. Dhe gjatë karrierës si me ndeshjet e para që kam zhvilluar në boksin amator, po edhe në boksin profesionist, të thosh se gjithë e kisha përfunduar brenda raundit së parë dhe raundit dytë, dhe kështu që nga jo periudhë filloi kjo Tysoni shqiptar dhe gjatë kohës erdhi duke u përforcuar, domethënë erdhi sa një novkë e fuqishme domethënë. Domethënë vinte duke forcuar kjo novkë dhe shumë ka ngelur kjo mua, domethënë nuk është që ja kam gjitur vetes apo ku ta di unë, domethënë ka ngelur nga njerëzit dhe brenda kohës kanë filluar dhe media ta marrin këtë dhe normalisht është edhe krenari për mua që të krahasojnë me Tysonin e madh, po unë për mua jam Luri Saferi dhe unë mburëm me emrin tim dhe që ma kanë lënë prindrit e mi, kjo është ajo që bën mua krenar dhe po normalisht edhe ajo është një gjë që sepse fundja krahasoni me një boksier një legjend boksi, domethënë që nuk është se mos e pranoj, është kënaqësi dhe ajo për mua. Segmenti tjetër të kjo është simboli shqiptar, flamuri, që gjithmonë përfaqësoni komi shqiptar. Qëfar emocioni keni në ring, kjo pyetje vlen për gjithë, kur në gjitheni me himnin kombëtar, me flamurin kombëtar shqiptar? Sepse me fjallë ndoshta është pak ma e vështirë për ta përshkrye atë emocion që fitohet aty. Në fakt, kjo ndjenjë dhe kjo emocion duhet ndjerë aty në vendin e ngjarjes. Kuptonë se me fjalë mund njeriu të gaboj ose mos ja apat vlerën dhe meritën e duhur, po në fakt është një emocion dhe një krenari që nuk arrin të përshkosh me fjalë në fakt. Që ti t'jesh një përfaqësues si 7 milion shqiptarve është një ndjenjë jashtëzakonshme. Mirë po, ajo mbi cilë është me e mirë, do më thonë, mbi gjithë këtë është ajo që në vendin e dur t'ja apish atë vlerën e dur, në fakt. Sepse neve, tani pa keq kuptime, kemi në shumë njerës sportistë që kanë arritur vlera jashtë shtetit shqiptar, më thonë, në arena ndërkombëtare, po shumicës të tyre u vjen në dhëronë, dhe ndoshta edhe turp që t'identifikon me simbolet dhe origjinën e tyre që nga vim. Kështu që nuk besoj që neve zvicranët nuk na duan neve nëse ne deklarohemi shqiptar. Unë jam shqiptar dhe gjithandej kam deklaruar origjinën time, jam në shtetësi zvicrane, po unë ndoshta mund të kem një pjesë madhe tifozve që janë zvicran, që më përkrajnë. Ato nuk shikojnë, domethënë, por është një kompjuter që qëndron. Po mbi gjithë është unë jam krenar se kur kam unë kombin tim dhe unë kam mundësin që unë t'jem një figur që të përfaqësoj kombin tim, kjo është e krenaria për mu dhe krenaria kombin tim që ndoshe i bënë dhe krenar. Dhe unë, për mendimin tim, unë i kështë vërë thire shdo ku që mos të vjetë turp. Dhe mos shqiet në basë qeshës në basë identitetit tyre, dhe më thonë. Me krenari ta të regojnë ato originës nga je dhe kush je, dhe më thonë. Sepse shqiptarët janë njerëz që kanë formuar shumë shtete në gjithë botën, kështu që ne duhet jemi krenar për simbolet dhe për kombin tonë, dhe jo të fshihemi prapa skenave, dhe më thonë, prapa një plehure, dhe më thonë, që mos identifikohem unë si shqiptarë. Me gjitha të i takon diku tjetër. Unë me krenarin më të madhe e shfaqë këtë, dhe kjo është edhe që mu më bënë krenar në fakt, edhe jo një simbol tjetër, apo një flamuri një shteti tjetër, sepse unë mund të kemë do shë përfitime me të mëlaja në aspektin financiar,
material, po shpirtëror dhe emocional aspak. Do të thonë nuk i ke ato ndjenja si ke me flamurin dhe himnin kombëtar të vetin. Erzenet se fern këtë drejtim ju, edhe kështu. Ne kisha thonë se ne jemi shumë mirënjohës edhe shtetit Zvicrës, do të thonë jemi mirënjohës për ato që na ka dhënë në mundësinë. Që ne të arrim sot, ose të jemë sot këtu ku jemë, mirë po prapë se prapë njeri ju do të me rujt identitetin e ti, dhe me gjithmonë me qëndru ajë që është, dhe më thonë, ne jemë shqiptarë dhe normalë se burëmi me këtë dhe asgjë më shumë. Sefer? Në fakt, si që ceku vajmë Nuri Seferi dhe Niku im, Zenë Rustemi, është e vërtet që falënderimi takon sipas mundit ton si sportist, por edhe këtij shteti i cili na ka dhënë mundësinë apo trenerave tanë zviceran, cilët na kanë shtyrë që jemi sportist edhe të jemi në rrugë të drejtë, jo në rrugë gabuar. Kështu që kjo është një kjo faza në fillimin e karrierës sonë. Mirë po tani ne jemi profesionist në ring dhe kur hynë në ring ti, varet si e ndjen veten. Po ne edhim jemi shqiptar dhe zemrat e re shqip. Kështu që mbështetësit kemi edhe zviceran, sponsore tanë, kështu që ato i kemi mik, po zemrën e kemi shqip. Dhe ne mburimi me flamurin tonë, me zemrën shqiptare, kështu që pa dyshim kjo s'na ka pënguar as pak edhe në karrierën tonë. Dhe unë mendoj se çdo cili për ne që bënte një aktivitet pozitiv për kombin tonë, është gjithçka në rregull. Ne duhet të mburrimi me njerëzit tanë apo me ne sportistët, ku bëjmë diçka për popullin apo drejtim pozitiv. Dhe kjo nuk është diçka e turpshme, mendoj. Dhe ne nuk jemi nga ato njerëz të cilët e kanë ndruar emrin apo flamurin. Se ne jemi shqiptar. Erzen, një pyetje rreth stërvitjeve, apo keni nëshkuar një kontrat me një kompani të njohur gjermane, me një kamp të njohur në Gjermani ku stërvitën shumë sportist, nëse zgaboj është Vitalis. Po. Unë në flisni pak në këtë drejtim se çfarë paraqet kjo për ju. Vitalis përkujdeset për stërvitjet e mija fizike, ushqimore dhe fizioterapike, dhe më thonë, këto janë ato që ka i bënë, po stërvitjet nga ana e boksit dhe stërvitjet kryesore, unë i bëjë gjithmonë në boksit dubin në Burgdorf, këto të vëzrit se feri. Dhe më thonë, nuk kanë ndryshu për mu asgjë, dhe më thonë, unë jam prapë ku kam qenë gjithmonë dhe sigurisht se do të qëndroj gjithmonë në klubin e Vlezrit Seferi. Nurej, do të këthemi shumë shkurt për ndeshjen e Olteni. Cili dhe ishte mesajji drejtuar në bështetës këtë tuaj, do të pritni të lëroni një fitore në këtë ndeshje? Në kuptuat e që gjatë gjithë ndeshjeve, gjdojrë që në gjithëm në ring, nuk ime dynoj dhjo tjetë për vetëse fitore, po në boksin profesionist gjithçka është mundur, gjithçka mund ndodh, po siç e thash, unë deri më sot jam gjitur gjithmonë shumë optimist në ring dhe shumicën e rasteve do të thonë kam arritur edhe t'ia dal mbar, ashtu siç është më së miri dhe të mos i zgënjej tifozët e mi, po normalisht ka bërë vaki, do të thonë kanë ka pasur dhe që s'ka shkuar ashtu siç kam planifikuar, po tani me 21 maj uroj dhe do beqmoz dhe ju përëmtoj që kaloj ashtu si që dojetë mëse mirit për ti këzuar të gjithë njerëzit që dojenë aty prezent, po dhe të gjithë ndjekësve në përmjet medjeve që të mos ish gënjej dhe të rikëthejmë aty ku isha vitin e kaluar. Ju dëshërim suksese, keni mbarësi dhe
mbi të gjitha të keni shëndetat të mbrëmje që mund të ja dilni. Shumë falënderit. Uroj që t'ja dalëm në emër të Zotit që shkoj gjithë shkam barë. Sefer, për ju kjo do t'jetë ndeshja 21. 20 ndeshje keni fitore. A do t'a vazhdo një serinë e fitoreve? Cila gjanë ato planifikime të uaj? Kuptohet se pristi fitore, me gjitha të duke menduar apo duke parë kundështarët e mundshëm, pritet t'jetë një ndeshje vështirë kjo? Naturisht që po, unë mendoj se do t'jetë një ndeshje vështirë, si pa marë për asë që gjdo ndeshje ka vështirësit e veta, rëndësit e veta. Qëllimi ishtë është ndeshjen në këndë ndeshje, apo ndeshje në 21, kemë spare një fitore, po pa dëshim që do t'jetë një ndeshje rëndësishme, e vështirë për mu, se do t'jetë 12 raund që kështu që duhet të kemi përgatitje apo kondicion të mjaftueshëm, teknikën, gjithë shka do thot. Beshtetësit e mi, ku është Nuriu Erzeni, ku do të stërvitim së bashku edhe në stërvitje fizike, psikike, teknike, apo stërvitje tjera, por pa dyshim, do të apëm ne maksimumin për shikusit tanë dhe për tifozët apo ato njerëzit cilët ne në mbështesin, shponzoret, gjithandej, dhe pa dyshim që do të mundohemi që atë natë të zbukurojmë me nga një fitore. Dashë Zoti, dhe tjetë ashtu si që planifikoni dhe si që presim edhe në spektatorit tuaj, mbështetësit tuaj. Faleminderit. Erzan, pritje tuaja për ndeshjen e 23 aprillit? Më rëndësi ka, si që ceka dhe me herët, jemi të përgatitur maksimalisht. Boksi nuk është thjesht një sport, është një luftë. Dhe në luftë është mas mirë të shkosh me zemër. Dhe besosh në vetë vetën, normalisht edhe thjesht i përgatitur, po shumë herë vendosë edhe përqëndrimi ju së futënsh me zemën në atë ndeshje. Ajo pasaj, kur është ndeshja beshtirë, të regon aty atë moralin, që ka ndërtonë dhe gjatë sërbitje, dhe ajtë që e donë fiturë ma shumë në fondarit me fitu. Cili është mesajë juaj drejtuar shikuesve të Radio Televizionit Syri Blu dhe të gjithë të rive të cilet janë akoma në amendje të merën me sport apo jo? Një mesajë i gjithëve? Po, apelim është që pa marë parësysh në qatë drejtimi, po të drejtonë së arenave sportive, salave të sportit, pa marë parësysh se qëfar sportit zjetë, po të merën me sport dhe mos merën me punë të ndyta ose me një fjallë me punë rrugaqërie, me një fjallë, sepse këtu në Zvicër kemi mundësit që me të vërtet ti të regojmë vlerat dhe mundësit dhe aftësit që ka njerë ju, po vetëm duhet pak motivacion dhe pak punë, dhe më thonë, ta kushtosh vetë vetën dhe të thuash që do t'i nisëm kësaj punë, dhe nuk i dihet pasaj gjatë asaj rrugë ku të nisësh mund qfaqja dhe nëj talent i gjdo individi, kështu që me mirat mirë vërsh që të njerëzit dhe rënia shqiptare, po anën banë ku në ndjekin që të merën me sport, të merën me punë të mira për t'ja ngritur derën dhe imajin kombit tonë ashtu si që ka qënë gjithmonë. Erzan, mesajë juaj? Mesajë imë, unë kështë thonë se rinia jonë, ose rinia në përgjësi, ka një energji e cila duhet të zbrazë dikon, dhe mas mire është të bënë këtë në sport. Sporti është një edukat e mirë për të gjithë, ku me të vërtet i edukon rinin, sepse me sport, dhe me thonë, së mundësh mirësh asë me alkohol, asë me
me drogë, as me rrugë, as me... E kini jetë ma disiplinume. Dhe më thonë, e kini jetë me orarë për shumë gjona. Edhe, më kisha me thonë, nuk është e kotë kjo thënja si që thuet me një trup të shëndosh që ndronë një mendje shënosh. Kështu që bëj ftesë që sa më shumë rinia të mirë me aktivitetet sportive. Super, me sashri ju e? Naturisht, ne si sportist mundohemi gjdoherë në intervistat tona apo në jetën private që ti aktivizojmë rinin të merën me sport, pa dëshim në cilën drejtim, kështu që tjenë vetë qëndosh, tjenë edhe në kryet e këthile, kështu sportit të bënë në fakt tjesh i fuqishëm, edhe në kokë, në psikik, po edhe në fizik. Pa marë parasysh, nuk të thot që ato duhet merë në gjithë me boksa, po me sportë luftarake, punë mendoj, edhe këto sportet tjera, të janë sportet e thjeshta. Si cili sporti ka veshtërsit e vetë, atyot basketbol, apo me sportet tjera atletike, cilët janë sportë shumë të mira. Dhe ne i kemi, si që të cekëm, kemi mundësit këtu që të merem me aktivitetet ndryshme, që mos marëm rrugë gabura, se nuk i takon popullit tonë kjo, që të merem me punë cita ne si kemi tradit. Të ndëruar kampion, ne ju falemderojmë me emër të ekipit të Radio Televizionit Syri Blu, ju dëshirojmë sukses dhe ju falemderit shumë për kohën dhe ardhjen në intervistën e veçantë dhe ekskluzive në Radio Televizionin Syri Blu. Ne ju dëshirojmë sukses me 23 prill dhe me 21 ma. Shumë falemderit dhe ne juve dhe ju urojmë një punë shumë të mbarë dhe shumë suksese. Derit, suksese. Gjithat mirët. Të nderuar shikues të Radio Televizionin Syri Blu, ndo që t'intervistën e veçantë dhe ekskluzive me tre boksiret e mirënjohur shqiptarë që jetojnë në Zvicër, tre kampionet Luri Seferin dhe Sefer Seferin nga Korita e Kosivarit dhe Erzen Rustemin nga Zhegra e Gjilanit e Kosovës. Deri në emisionet e radhës ne ju lejmë me programin e Begat të Radio Televizionit Syri Blu.